nduar për shnetëse. Unë gjaj rasin t'ju falemderoj gjithashtu edhe për gatishmërin që keni treguar me njëherë sa ne si profesorës Akademisë Shkenceve bashkë me Komitetin e Pajtimit Kombëtar jemi paraqitur të ju dhe ju pa asnjë hezitim, por me shumë entuziazëm e përkrahët iniciativën e këtij aktiviteti të rëndësishëm. Uroj që gjatë legislaturës që ju do jeni kryetar bashkie të keni vazhdimisht aktivitete të tilla. Tani, një nga bashkëorganizatorët me Akademinë e Shkencave të këtij aktiviteti të rëndësishëm, shkencor, po edhe festit, si që jemi sot, e kryetari i Komitetit të Pajtimit Kombëtar, zoti Gjin Marku, do marrë një fjalë për shnetësin. Sigurisht nuk duhet zgjatem shumë, edhe dhe parën herë të falenderoj në mënyrë tjerë zakonshme profesor Skënder Gjinushin, i cili që në ditën e parë, që në kontaktin e parë, më tha që nuk është e rëndësishme për shqetësimin tënd, por edhe ne si akademi e kuptojmë se kemi disa borxhe, disa arsye të forta për ta parë të çështjen e arbrit si një çështje që duhet të mblidhen dietarë dhe akademike. Do zotua se do të bënte më të mirë në mundshme. Falenderoj Komitetin Shkencor, profesor Shabanin, profesor Gzim Hoxhën, profesor Plum Gjufin, të cilët kanë treguar një integritet të jashtëzakonshëm në përgjithësi në këtij eventi. I falenderoj për të gjitha mundimet që po bëjnë për organizimin dhe reformimin e Akademisë së Shkencave, mbi të gjitha për të parë me një fokus të ri, për të parë me një rikonceptim shtetin e arbrit dhe historinë e shtetit të arbrit, i cili ka vlera të vetëm për historinë e historiografinë shqiptare, por ka vlera edhe për historiografinë e Ballkanit, edhe më gjerë ndoshta edhe për Evropën, për të dërguar mesazhet të cilët shqiptarët i kanë ruajtur si një zë për Evropën, por nuk janë dëgjuar. Tani, unë duhet të thëmë vetëm ka që në homazh të njerit nga njerëzit më të shquar të letrave shqiptare, profesorit të nëruar, Mojkom Zeqë, të ndjekim pa fjalë të mija, po të ndjekim pak minutazh nga dhënja e lajmit të konferencës së parë që organizuam në Akademinë e Shkencave, i cili theksoi pikërisht këtë që po them edhe unë tani, dhe dua ta falenderoj përjetësisht familjen e tij që bëri aq shumë në momentin e vështirë të jetës së tij. Dua ta falenderoj të gjithë akademikët që i qëndruan kaq afër dhe dua të them se ka qenë miku më i madh i mirëditës. Ashtu si Dimitër Shutriçi dhe gjithë ata që her pas here vinin në pikrisht në Troje tek Zicit, tek miqtë e tij, miqtë më të mirë që thonin ata se kemi miqtë e mirëditës. Ju falenderoj shumë juve që keni ardhur. Veçanërisht ato familje të cilat kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm duke ardhur nga të gjitha trevat. Falenderoj të gjithë ata miq që kanë ardhur nga jashtë, në mënyrë të veçantë profesoreshën e nderuar, akademikën, zonjën e nderuar të Italisë së shqiptarëve, zonjën Lucie Nadit. Faleminderit zonjën. Faleminderit gjithë. Të 100 vjetori i shtetit të parë shqiptar, Principatës së Arbrit, mblodhi në Tiranë akademik dhe personalitete nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Mali i Zi. Ndonse me një zënafill 800 vjeçare, me institucione e ligje si çdo shtet mesjetar i Evropës, për shtetin e Arbrit, sipas studiuesve, dihet shumë pak në mjedisin tonë. Dokumenti më substancial, më i pazëvendësueshëm, vjen nga arkeologjia. Është mbishkrimi i famshëm i Xhikit që sot ruhet në Muzeun Historik Kombëtar të Tiranës. Mbishkrimi që theksoj është në latinisht element kulturologjik i patjetër sushi me ritualit roman. Ai u zbulua nga Ibeni 1901 pra 113 vjet më parë. Për studiuesin Pëllumb Gjufi, qëndrimi liberal ndaj fesë i princërve shqiptar në Principatën e Arbrit përbën themelet e tolerancës fetare që ekziston dhe sot si një nga vlerat më të rëndësishme të shoqërisë shqiptare. Dërsa i vetë deklarohej si katolik, Kaltopia numëroj të sponsorizoj ngritjen e kishave të manastireve ortodokse si dhe shkrimin e kodikve në gjuhën greko-bizantine, gjithë fletë për një fleksibilitet të madhë ndaj djenja e fetare dhe një ndjeshmëri, si thuash, të ndaj besimit të shtetasve të tij, gjë që qëndron në fund fundit edhe të bashkëpunimit. Jo
Există o mutisă și ne arăt desigur.